një video incizim i marrë prej kallëzo.com-it, edhe kjo ka qenë bazë për inicimin e procedurës në këtë rast. Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Kur qeveria Ramush Haradinajt vendosi me mbyll kazinat në mbar territorin e vendit, ekipi ju u vërshua me informacionet të cilat tregonin se bastet ilegale kishin nisë të zhvilloheshin më të madhe. Në Gjakov, Viti, Gjilan, Vushtre, Prishtinë e qytetet e tjera, ekipi ju filmoi lokale ku luheshin bastet ilegale. Atko filmimet i dërguam në prokurori e në polici, dhe atko u arrestuan mbi 40 persona dhe sot një pjesë e madhe e tyre vuajnë dënimin e dhënë nga gjykatat e vendit. Gjatë hulumtimeve të skemës së kazinove në Viti e Gjilan, kuptuan për planet që në Karaçev do zhvilloheshin pjesa më e madhe e kazinove dhe aparatet të lojrave të fatit. Zona ishte e thatë, nuk kontrollohej nga policia dhe për vite me radhë kishte një kontest se kush e kontrollonte, cili shtet në fakt e kontrollonte. Disa shtëpi, objekte dhe baraka që për një kohë të gjatë ishin shfrytzuar për kontraband me kafsh, ishin zonë mirë për të ndërtuar një parajs për kazinot. Ndërsa ajo që ishte shumë e rëndësishme shikues të nderuar, grupet kriminale të zonës kishin arritur të korruptonin policinë dhe kështu të siguronin mbështetjen që aktiviteti i tyre kriminal të ishte i papenguar. Një zonë kontestuese e pa kontrolluar nga askush dhe ku policët e korruptuar ishin me bollëk, është parajs për grupet e krimit të organizuar. 14 muaj më parë, saktësisht në korrik të 2019, së bashku me një banor të zonës, vizituam objektin i cili ndodhet prapa nesh. Vizita ishte shumë e shkurtër, përcjelleshim gjatë gjithë kohës nga të gjitha anët. Ishte koha kur në zonën e Karaçevës kishte pak objekte, por shumë mundësi për krimin organizuar. Atko vendosëm që me kamerat tona të fshehura të gjurmanin atë se çfarë po ndodhte në këtë zonë. Sot 14 muaj më pas, në një seri reportazhesh do ju paraqesëm të gjitha të gjetërat e hulumtimit 14 mujor, e po ashtu rezultatet e punës së Prokurisë së Shtetit, Inspektoriatit Policor dhe Policisë së Kosovës në shkatrimin e grupit të njohur si Grupi i Karaçevës. Do shfaqim skemin e organizimit të basteve, transportit të parave, po ashtu provat për grupin tjetër kriminal, i cili kontrollonte zonën dhe barte kafshët nga Serbia për në qytete si Peja, Prizreni, Lipjane dhe qytetet të tjera të Kosovës. Siç e tham, çdo gjë nis me objektin prapa nesh. I vetmi që ka mbetur në këmbë, objekti është shfrytzuar nga polici i Kosovës Ferit Leci dhe vllai i tij Naser Leci, që të dy të arrestuar në operacionin e fundit. Skema do zgjerohet në 13 pika të kazino, një pjesë të cila kontrolloheshin nga grupe të mëdha kriminale me qendër në lagjet luksoze të Prishtinës. Mentor M, njëri nga personat në Arrati, ishte i arrestuar më parë si pjesë e një grupi të fajteve, po ashtu është pjesë e grupit që pretendohet se i kontrollonte kazinot e zonës. Brenda ditës pretendohet se nga kjo zonë nxirreshin deri në 30.000 euro fitime, të cilat barteshin me vetura private për në depot e parave të grupit, ndërsa llogaritja e përafërt na tregon se nga kjo zonë u nxorën mbi 10 milion euro fitime për grupet kriminale. Dëshmitarë nga brenda grupit të kazinove i kanë treguar ekipit tonë se aparatet të kazinove erdhen nga të gjithë Kosova, me makina e kombi e kamion, ndërsa kaluan në një rrugë e cila monitorohet nga pika kontrollit të policisë 24 orë në vazhdimsi. Për t'ju shpjeguar shikues të nderuar, rruga që të sjell këtu në Karaçev ka një pikë statike të policisë kufitare, i cila do duhet të ishte aty 24 orë gjatë 365 ditëve të vitit. Krahas skemës së kazinove, është ndjekur dhe skema e kontrabandimit të kafshëve, e cila fillon nga Serbia drejt fshatit Breznic, që ndodhet pak metra nga këtu, por që është në territorin e Serbisë, e përfundon në kompanitë e mishit në Prizren, Pej e qytetet të tjera të Kosovës.
Në Kosovë nuk ka prodhim të mjaftueshëm të mishit, ndërsa për shkak të masave të reciprocitetit dhe masave kufizuese, importi i kafshëve të gjalla nga Serbia është i ndaluar. Në mungesë mundësie të importit legal, zonat kufitare janë shndruar në mundësi për grupet e kontrabandës. Skema është e ngjashme si kur ajo e veriut të Kosovës, për të cilën kemi folur shikues të nderuar në dokumentarin për përfshirjen e policisë në kontrabandën në veriun e vendit. Kafshët ofrohen afër kufirit dhe aty në rrugë ilegale futen në kamion, traktor apo edhe në këmbë për në territorin e Kosovës. Matrikulat apo vathat e lopëve siç njihen në popull, keq përdoren vazhdimisht, pasi që në raste kur therrën kafshët e regjistruar në Kosovë, ato merren dhe u vendosen kafshëve të kontrabanduara. Të dhënat tregojnë që në operacionet e kaluara, por edhe në operacionin e Karaqevës, lopa e kuqe ka dalë të jetë e regjistruar si lopë e bardhë, apo mzati të jetë i regjistruar si lopë, apo edhe më qesharakja, viçi i posalindur të jetë i regjistruar si një lopë disa vjeçare. Për të zbardhur këtë skemë, ekipi ynë ka vizituar edhe fshatrat në zonën e Serbisë, ku janë siguruar dëshmi se vathat ndërrohen dhe kafshët kontrabandohen në drejtimin e Republikës së Kosovës. Para se të vazhdojmë tek kafshët, që është një biznes që këtu në Karaqev zhvillohet prej 20 vitesh, po e nisëm me biznesin e ri kriminal, atë të zonës së kazinove. Të ndjekim pamjet e para kur ekipi ynë u fut në objektin prapa nesh, i cilën atëku menaxhoi nga një polic i Kosovës. Loja dhe qëndrimi në kazino zgjat për rreth një orë, ndërsa për të verifikuar ambientet e tjera, lojtari ynë është futur edhe në objektin e dytë që ndodhet në këtë zonë. Sërish, pamjet janë të ngjashme. Aparatura, kamariere dhe lojtar bigjozit të cilët janë shumë aktiv. Filmimet kanë vazhduar edhe në kazinot e tjera të zonës. Pamjet e cilat do i ndeshni tani janë të njerëz për kazinove më të mëdha në këtë zonë, ku përpas aparaturave, luhe dhe rulet, ndërsa hapësira garanton të vend loje për më shumë se 100 persona. Hyrja në këtë objekt është e pamundur për figura publike apo persona të panjohur për këtë grup kriminal. Normalisht shikues të nderuar, fal një sinjalizuesi i cili veprante dhe luante në këtë zonë, ne arresim të fusnim kamerat tona brenda këtyre objekteve, të cilat, siç ju thamë edhe më herët, ishin të siguruara dhe të mbikëqyrura mjaft mirë.
Për disa herë me radhë, shikues të nderuar, ekipet tona kanë filmuar në këtë zonë dhe kanë faktuar rritjen e biznesit të kazinove. Madje, shikues të nderuar, për të parë se sa i madh është ky biznes, ne kemi përdorur edhe pamjen nga ajri për të dëshmuar se si po rritej kjo veprimtari kriminale. Si që thamë, shikues të nderuar, zona në vazhdimsi ishte mbikëqyrur nga policia, por grupet kriminale nuk e kishin drom për këtë çështje. Patrulla e policisë kontrollonte të gjithë 400 metra më poshtë, por si që thamë më herët, përfshirja e policisë në korrupsion në këtë zonë ishte shumë e lartë. Korrupsioni ishte përkrahur edhe nga grupet të cilat kontrabandonin kafshë nga Serbia për në Kosovë. Pamjet të cilat jeni duke ndjekur janë nga fshati i Breznisë, që ndodhet në Serbi. Në këtë fshat, kafshët nga mbar Serbia grumbullohen me pas futen ilegalisht në Kosovë. Grupet kriminale kanë arritur të krijojnë një strukturë të gjerë e cila siguron transport ilegal të kafshëve, transport ky që kalon vlerat e miliona eurove. Pamjet na tregojnë që në Breznis ka vath të kafshëve në disa zona të fshatit dhe skema është që vathat e kafshëve nga Serbia largohen për të zëvendësuar me vath të falsifikuar ose të keqpërdorur, të cilët janë me stemën e Republikës së Kosovës. Kafshët transportohen me traktor dhe në këmbë për në stallat që ndodhen në Novosel dhe Hodonovsk, dhe nga aty gjatë natës transportohen në miqëtorët e Kosovës. Dëshmitë filmike shfaqin tokën e mbushur me vathe, po ashtu rrugët ku shenjat e qarkullimit të kafshëve janë të dukshme. Me dosjen e kompletuar dhe filmimit e realizuara, ekipi ynë kishte siguruar provat të cilat dëshmonin rrjetin e gjerë kriminal, i cili ishte përkrahur edhe nga policia, e që po funksionante dhe gjenerante miliona euro në zonën e Karaqevës. Në prokurinë e Gjilanit, ekipi ynë merr autorizim nga kryeprokurori Jetish Maloku që materialet e filmuara në këtë zonë t'i dorëzohen prokurores Rozalinda Manastiri. Gruaja e cila së fundmi u portretizua si zonja Hekurt, që udhëhoqi hetimet e Karaqevës, nish bashkëpunimin me ekipin e Kallxo.com, me qëllimin e vetëm ndarjen e informacioneve të sigurta. Me shëndet? Një fëndje. Hajgjurna? Prokurore, kam ardhë për mi sjell disa prova dhe dokumentet cilat i kemi mbledh në një lokacion ku dyshohet se po luhen kundërshtim lërat fatit. Bashkam gjitur iki dosjen. Ullu ka svet? Se jem në ato i hetu e disa raste një, tash e këshym e verifikojmë që a janë të njëjtat. Bashkam gjitur e kjellë një USB, këtu janë gjitha vëllëngjezimet e rastit. Shpresoj që i kem këtu. Kur ekipi takon prokurorën dhe hetimet për grupin nisin me intensitet të lartë. Prokuria themelon Gjilan ka marrë informacion prej agjencion ndryshme të zbatimit të ligjit se zhvillohet aktiviteti kundërligjshëm apo i paligjshëm në mes të kufirit mes dy shteteve, Serbi e Kosovë dhe njëkohësisht ka të bëjë me regionin tonë apo në regionet që bjen në komunën e Kamenicës. Prokuria themelor ka ndërmarrë me njëherë mosa, ka marrë aktivitet, ka caktuar një prokuror për këtë lëmi apo në këtë lëmi, njëkohësisht ka marrë mosa që të zhvillojnë hetime që ata që faktikisht janë kryer këtyre veprave të demaskohen apo të gjenden apo të bëhen veprime që të arrestohen. Njëkohësisht ky aktivitet i yni ka të kaluat që ne kemi menduar në fillim, kemi angazhuar inspektoratin policisor të Kosovës, zyrtar nga ky inspektorat, për shkak se këtë infot kanë qenë apo informacion kanë qenë se ka pas të angazhuar edhe zyrtar policor në këto aktivitetet paligjshme. Kryesisht rrugët të cilët përdoren mbinë këto në këtë zonë ku është e pakontrolluar prej organeve tona, jo
shkak të mos gatishmërisë, po veç për shkak të marrëveshjes Kumanovës edhe çështjes këforit. Më thonë, kontrabanda e cila bëhet me kafshë edhe produkte tjera ushqimore, rrugët që i shpijen tek kjo zonë këtu. Mervani tregoj që tu përgju këto grupet e tjera ka dalë edhe një grup tjetër që janë tu identifiku numrat e telefonit. A ke qështu Mervan? Në fakt ndalë edhe 2 ose 3 grupe tjera, po që nuk janë grupe të ndoja, si kur grupe i parë që i kemi pas, ata janë kontrabandista që kontrabandojnë me numër më të vogël të kafshëve, dhe kryesisht i sjellin kom prej pjesës Breznicës deri në fshatin Hëdënës së Muqiverës. Një rrjet i gjerë kriminal i shtri në disa qytete të Kosovës, e cili bashkëpunonte edhe me grupe nga Serbia, arriti të krijojë një rrjet të gjerë të krimit në zonën e Karaqevës. Banorët e zonës u paguan për të lëshuar pronat e tyre me qira, dhe mbi to u ndërtuan kazino ilegale. Fëmijët dhe të rinjët e zonës u paguan për të transportuar kafshë në rrugë malore nga Serbia për në Kosovë. Grupi që ishte i shtrit në disa qytete të vendit llogaritet se fitonte miliona euro brenda një muaji, nga parat të cilat fitoheshin nga kazinot dhe kontrabandimi i kafshëve. Kazinot vazhdonin punën, ndërsa edhe kafshët e kontrabanduara nga Serbia përfundonin në thertoret e Pejës së Prizrenit, ndërsa kur ato shndroheshin në mesh, gjurmimi i tyre është pothuajse i pamundur. Nga prokuroria e Rostit kem marrë autorizimin për fillimin e hetimeve. Tani na kem bë kërkesa në drejtim të prokurorisë themelore Xhilan për urdhërimin e mosave të fshehta, disa mosa të fshehta të cilët do të përdoren lidhur me këtë rast. Kem bë planifikimin e ekipeve të hetuesve nga Inspektorati Policor i Kosovës, të cilët secili ekip e ka rolin e vet në implementimin e mosave të fshehta, vëzhgimin, monitorimin e bisedave, vëzhgimin e zyrtarëve policor, vëzhgimin e patrullave policore, vëzhgimin e zyrtarëve policore edhe jashtë detyrës zyrtare. Detyrat kryesore të hetuesve të cilët të bëjnë implementimin e mosave të fshehta është që t'i provojmë komunikimin të zyrtarëve policor se si komunikojnë me grupet të cilët zhvillojnë kontrabandën në këtë zonë, takimet e tyre se ku i mbajnë takimet edhe marrëveshjet për kalime të papenguara në këtë zonë. Dyshimet paraprake të IPK-s janë se zyrtarët policor nga stacioni për mbikëqyrje të kufirit në Muqiverc janë të lidhur ose kanë bashkëpunim me grupet kriminale të cilët bëjnë kontrabandimin e mollrave të ndryshme nga kjo zonë. Do të përcillen se a janë duke respektuar oraret ditore, do të thonë planifikimin se nga udhëhecësit e tyre ku ata planifikohen që të qëndrojnë në për pika statike apo pikat vëzhguese. Dyshimet tona janë se zyrtarët policor në marrëveshje me grupet kriminale lirojnë para kohe pikat statike apo pikat e kontrollit ku ata janë të përcaktuar në bazë të orareve paraprake, të cilët me këtë lëvizje zyrtarët policor që e bëjnë pa lajmëruar eprorët e tyre, siç është e përcaktuar me manualin apo me udhëzimet e brendshme të policisë, e bëjnë pa njoftuar mbikëqyrësit e tyre të drejt për drejt apo zinxhirin e vet komandues. Kjo bëhet me qëllim që të kalimit të papenguar të mallit të kontrabanduar të cilët e bëjnë grupet e organizuara. Në ndërkohë, në Karaqev plasin skandalet të tjera, një person arrestohet pasi zihet duke transportuar disa operatura të kazinave, ndërsa një polec arrestohet gjatë kohës së pandemisë pasi u zu duke transportuar 4 femra nga Shqipëria. Për policin u raportua në muajin prill, ndërsa hetimet vazhdojnë edhe më tutje. Rrjeti po vazhdonte të rritej, ndërsa dhe grupi i policëve është rritur diku në 10 policë kufitar, të cilët të mbështesnin grupin. Përgjimet vazhdojnë edhe më tutje.
Si që shifni tash jem gati në dalje të autostradës Prishtinë-Prizren, në hyrjen veriore për qytetin e Prizrenit. Kemi ftuar një patrull policore nga stacioni policor i Gjakovës me qëllim të mos identifikimit të operatorëve tonë të cilët kanë bërë përcjelljen e këtyre kamionave nga zona e Kamenicës, përkatësisht Karacheva, deri në këtë pikë. Tani do të bëhet ndalja vetëm nga zyrtarët policor, ndalja këtyre kamionave me qëllim të verifikimit dhe dëshmimit se në të gjenden gjedhet e kontrabanduara. Ekipa 3. Kamionat janë duke ofruar në lokacionin ku jeni ju. Orën gjeni gatishmëria dhe lajmëroni ekipën 5. Si që dhe jeni duke parë, patrulla policore nga stacioni policor Gjakovës vetëm ka arritur, edhe pse jashtë zonës së përgjegjësisë së saj, po për shkak të mos identifikimit dhe mos dekonspirimit të rastit, ata do të bëjnë tash ndaljen e këtyre kamionave. Ja, si që shifni, kamionat janë dalë nga patrulla policore, vetëm zyrtarët policor janë duke kërkuar identifikimin e shoferave dhe personave tjerë që gjenden në kamion. Ja, edhe është hapja e parë e kamionit nga rampa e cila hapet shihen gjedhet të cilat janë të kontrabanduara, të bortura nga zona e Kamenicës, përkatësisht Karacheva, në drejtim të pikave të ndryshme në Kosovën. Në ndrejtimin e prokurorës Rosalinda Manastiri, prokuroria e Gjilanit ka nisur një hetim të gjerë për të shkatruar grupin kriminal që vepron në zonën e Karachevës. Caki hetimit janë rrjeti i kazinove ilegale të cilat funksionojnë në ombrellën e disa bazëve të kësaj veprimtarie. Hetimet janë zgjeruar edhe në grupin i cili kontrollon kontrabandën me kafshë nga Serbia, një biznes i cili sjell miliona euro fitime për grupet kriminale. Me autorizimet e prokurorës Manastiri, hetuesit e Inspektoratit Policor të Kosovës dhe hetues nga krimet ekonomike janë vënë në ndjekje të grupit. Zona e kazinove në Karachevë është në mbikëqyrje dhe çdo lëvizje vëzhgohet, ndërsa hetuesit janë vënë në ndjekje të kamioneve të cilët kontrabandojnë kafshë nga Serbia në drejtim të thërtoreve në Prizren, Pej e qytetet të tjera të Kosovës. Procesi i verifikimit nga patrulla policore e stacionit policor Gjakov ka përfunduar. Kamionat dhe personat të cilët kanë qenë ta janë liruar pas marrjes së të gjitha shënimeve, të cilat do të nevojiten për hetim të mëtutim të rastit. Tani kamionat vetëm janë nisë në destinacione të caktuara, ku operatorët tanë të cilat janë zhvendosura në terene të ndryshme, janë duke i përcjell dhe do të bëhet verifikimi apo vëzhgimi i tyre deri në destinacionin apo cakun ku ata kanë që t'i dorëzojnë këto gjede. Këta kamionat të cilat u verifikuan janë përcjellur nga hetuesit e Inspektoratit Policor Kosovës nga Karacheva deri në pikën përfundimtare ku ata do të bëjnë shitjen apo dorëzimin e gjedheve të kontrabanduara. Por rreth një vit, Karacheva është shndruar në zonën e zezë të Kosovës. Dita D është saktuar data 18 shtator. Prokuroria e rastit mbledh grupin hetimor për të nisur operacionin e bastisjeve, ku cak janë rrjeti i policëve dhe grupi i Karachevës. Pasi kemi përfunduar gjitha planet operative për fillimin e aksionit, tash i kemi edhe briefingun si në Inspektoratin Policor, ashtu edhe te krimet ekonomike në Prishtinë. Kështu që shkresat e nevojshme ne i morëm edhe vazhdojmë rrugën për në Prishtinë. Tash jem rrugës ku jemi nisë për Prishtinë, ku tani do t'i kemi takimet ashtu siç e përmenda më herët, fillimisht tek Inspektorati Policor e më pas tek krimet ekonomike.
Si që ne deri sot jemi të gjithë angazhuar në plan operativ, i cili do të zhvillohet në lindjen e Kosovës. Ky plan është rezultat i një hetimi disa muajor që është zhvilluar nga Fetosit e Inspektoratit Policor të Kosovës me autorizimet e Prokurisë Themelore Xhilalit. Përveç asaj që tha drejtori i tashmë si kisha përsërit, po pesho që jeni të përgatitur maksimum, edhe kjo më gëzon shumë. E unë muj veç me uru inshallah kemi sukses me këtë aksion, i cili ka me tregu forcën tonë si shtet, po edhe gjithve neve. Suksese, a? 12 ekipe jeni të njoftuar që secili ku bëni pjesë në ekipet, detyrat e juaja, siç edhe i përsëriti u dhe i kryeshefit ekzekutiv, janë arrestimi, kontrolli, bastisja, trajtimi dinjitëz i të arrestuarve, edhe dorëzimi i të arrestuarit deri në qendrat e ndalimit. Tash jem duke shkuar në drejtim të drejtorisë përgjithshme të policisë, ku pas briefingut të cilët e mbajtëm në prezencën e gjithë stafit të IPK-s, i cili është i përfshirë në planin operativ Karacheva. Tani kemi me mbajt briefing të përbashkët udhëhes të ekipeve hetimore me kolegët nga Drejtoria kundër përhetimin e krimit ekonomik dhe korrupsion. Tërsa e përfundum edhe briefingun të stacioni policor në Prishtinë me krimet ekonomike. Dhe tash jemi nisë në drejtim të Gjilanit, ku edhe do të mblidhemi me përgjegjësit në dhomën komanduese edhe të fillojmë aksionin për në Karaçev. Është e vërtetë që si në prokuroria ashtu dhe institucionet e tjera kanë ardhur informata fillestare që në atë zonë ka aktivitet të kundërligjshëm si për kontraband edhe për bigjas të urrit, të marrë parasysh zonën e cila është ajo pjesë. Përveç këtyne konkret, një video incizim i marrë prej Kallxo.comit na ka ardhur zyre, të cilët me masat mdeta që i kanë përdor, edhe e kanë bërë një farë incizimi edhe të cilën e kanë pranu. Edhe kjo ka qenë bazë për inicimin e procedurës në këtë rast. Ndërsa sa i përket Inspektoratit Policor të Kosovës, kem pas informacione të ardhura nga institucionet e sigurisë të Kosovës, ku ato informacione janë analizu, po ashtu kem pas edhe denoncime të qytetarëve të cilët jetojnë në atë zonë, ku pikërisht pas rastit të veriut dhe pas shiqimit të emisionit Drejtësia në Kosovë, i cili e ka transmetu operacionin e veriut, pikërisht në për rrjet social, në rrjetin tim social, më është lajmëruar një qytetar i cili ka dashur mbetet anonim, edhe që i ka dhënë informacionet e para për zyrtarët policor që janë të përfshim në kontrabandimin e mollrave, po ashtu edhe për zyrtarët policor që janë të përfshim në lojrat e fatit dhe aktivitetet me kazino në zonën e Karachevës. Kështu që pas takimeve që kemi marrën me IPK-n, të marrë parasysh që zyrtarët kanë qenë që është më e rëndë për rastin, edhe i kemi kombinu edhe informacionet, plus kemi marrë takime tjera edhe me agjensionin që është për siguri, edhe pas kombinimeve dhe kemi pa që është çështje shumë e ndihshme edhe kemi vazhduar me procesin. Përgatitjet për vazhdimin e operacionit vazhdojnë në Gjilan. Në Prokurinë Themelore, kryeprokurori Jetish Maloku do të drejtojë ekipin, ndërsa prokurori e rastit Rozalinda Manastiri do jetë në terren për të mbikëqyrur tërë operacionin. Njësit niset nga Gjilani dhe Caku është që në orën 21:30 të niset operacioni i bastisjeve. Shikues të nderuar, për shkak të kohës së shkurtër, transmetimin e sonte po ndërprejmë për ta vazhduar javën tjetër. Në episodin e ardhshëm do ndjekim momentet kulminante të arrestimeve të policëve, pronarëve të bastorëve dhe shkatrimin e rrjetit të Karachevës.
Do ndjekin po ashtu bastiset e kompanitë e mishit dhe hetimet për prejardhjen e aparaturave dhe materialeve që u përdoren në Karachep. Tani po vazhdojmë me transmetimin e reportazhit i cili flet për përmbushjen e normës nga ana e gjyqtarëve në gjykatat e Kosovës. Në 3 vitet e fundit, pagat e gjyqtarëve të Kosovës janë dyfishuar. Shembull, nga 1.052 euro sa ka qenë paga një gjyqtari të krimeve të rënda, ajo tani ka arritur në 2.150. Apo nga 1.299 euro sa ka qenë paga e gjykatësit të Gjykatës Supreme, paga tani është rritur në 2.655 euro. Po ashtu është rritur edhe numri i gjyqtarëve dhe stafit administrativ të gjykatave. Në bazë të raporteve vjetore të KGK-s, në vitin 2016 në Kosovë ishin 322 gjyqtarë, ndërsa në vitin 2020 numri i tyre ka arritur në 422. Investimet në përmirësimin e kushteve në objekte dhe hapësirat e gjykatave nuk ishin të pakta, përderisa dhe baza ligjore është reformuar si parakusht për të ndërtuar një sistem gjyqësor ku zgjidhja e lëndëve përfundon në kohë dhe në mënyrë cilësore. Por me gjithë investimet, rritjen e numrit të gjyqtarëve dhe rritjen e pagave, numri i lëndëve të pazgjidhura është i lartë dhe si rrjedhoi, edhe pritjet e qytetarëve për përfundimin e lëndëve në gjykata janë të gjata. Një ilustrim mbi situatën na ofron raporti i auditimit për efikasitetin dhe menaxhimin e lëndëve civile nëpër gjykatat e Kosovës. Në këtë raport, ndër të tjera thuhet se një lëndë civile në gjykatën e Prishtinës merr mesatarisht 4.6 vjet për të kryer. Edhe pse situata nuk është kaq e rëndë në gjykatat e tjera, standardi i pritjes vazhdon të jetë i lartë edhe më tutje. Të dhënat e fundit tregojnë se në fund të muajit qershor në gjykatat e vendit janë 148.000 lëndë të pazgjidhura, shifër kjo ende e lartë. Megjithatë, raportet statistikore tregojnë që ndër vite numri i lëndëve po shkon drejt uljes. Shembull, në vitin 2017 në gjykat ishin 307.000 lëndë, ndërsa në fund të 2019-s 216.000 lëndë të pazgjidhura. Së fundmi, sistemi gjyqësor ka lansuar një platformë që pasqyron performancën e gjykatave dhe gjyqtarëve individualisht, ku qytetarët mund të përcjellin se sa lëndë janë përfunduar në bazat e caktuara kohore. Një ulëmtim i thjeshtë tregon se disa gjyqtarë përfundojnë më shumë lëndë, kurse ka nga ata që dukshëm kanë më pak lëndë të kryera. Këto të dhëna tregojnë që nuk ka një standard apo një simatse e cila do garanton që të gjithë gjyqtarët dhe të gjitha gjykatat themelore dhe ajo apelit punojnë me intensitetin e njëjtë dhe kanë performancë të ngjashme. Po të klikoni në webfaqen gjyqësori-ks.org, mund të shihni se disa prej gjyqtarëve dhe gjyqtareve kanë përfunduar 10 lëndë më shumë se sa kolegët e tyre që gjykojnë çështje dhe raste të njëjta. Ka gjyqtarë që punojnë shumë edhe të i kalojnë normën deri 150%. Po ka gjyqtarë që janë peng të normës edhe nuk kalojnë mbi normë. Sa i përket performancës së gjyqtarëve të cilët punojnë në gjykatën e apelit, unë jam i kënaqur mesatarisht, për shkak se sa i përket cilësisë, unë konsideroj që vërtet kanë punuar mirë dhe se për këtë punë kemi rezultate jashtë në kështë më, për shkak se gjyqtarët kur punojnë në kolegje, ata vendosin vërtet një meritore për një çështje ku shqyrtohet një ankesë. Mirë po, çështja pse ata nuk kanë mundësi për me e kryer një lëndë për një kohë e afatërsyeshëm, ata po jesin në një gjendje pa lakmueshme, për shkak se po duhet me punu lëndë me nguti dhe se arsyetimet nuk i bojnë atë nivelin cilën i kanë edhe si detyrë për me vendosë. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit tregon se Kosova ka problem me luftimin e korrupsionit. Sipas këtij raporti, gjykatat e Kosovës janë cilësuar të ndikuara politikisht dhe është thënë se në raport me palët gjykatat e Kosovës kryejnë drejtësi selektive. Raporti i progresit i Komisionit Evropian tregon që zvarritja e lëndëve të korrupsionit në sistemin e drejtësisë është sfidë për tërë sistemin. Raporti konsideron se duhet të ekzistojë një vullnet shumë i fortë politik për të adresuar çështjet e korrupsionit, si dhe një përgjigje fuqishme nga drejtësia sa i përket zgjidhjes së rasteve të korrupsionit. Të dhënat tregojnë se në dosjet e korrupsionit performanca e gjyqtarëve ka rënë. Në gjykatën e Prishtinës, ku është numri i madh i dosjeve të korrupsionit, gjyqtarët kanë zgjidhur më pak lëndë gjatë vitit 2019. Gjatë vitit 2019, nga gjithsej 219 lëndë të korrupsionit, gjykata ka arritur të zgjidhë vetëm 66 prej tyre. Ky numër është më i vogël se vitet e kaluara. Shembull, në vitin 2017 u zgjidhen 88 lëndë, ndërsa në vitin 2018 u përfunduan 86 lëndë të korrupsionit. Ma herën, 2017 apo 2018, pas statistikave që ju i referoni, del se Prishtina ka zgjidhur numër më të madh lëndëve të korrupsionit, kurse tani mbas numrave është një rënje e lehtë. Unë nuk e quaj si rënje në efikasitet zgjidhjes të rasteve të korrupsionit, sepse në fillim ka pas grumbullim të lëndëve të tilla dhe ka pas edhe lëndë më të lehta ku gjyqtarët me një seancë gjyqësore apo me 2 seanca gjyqësore kanë arritur të përfundojnë ato lëndë dhe shifrat kanë qenë, pas numrave kanë qenë më mirë.
kurse gjatë vitit 2019 nuk është rënje, po në vitin 2019 janë zgjidhur raste më të komplikuara, sepse është në pyetje pesha e lëndës ose kompleksiteti i rasteve. Problemet me zvarritjen e lëndëve vazhdojnë në shkallën e dytë. Gjykata e Apelit në 3 vitet e fundit ka zgjidhur pa aq lëndë sa ka pranuar, ndërsa zvoglimi nuk vjen në rand për shkak të problemeve organizative. Gjykata punon me 8 gjyqtar më pak se sa do të duhej të kishte. Vitin 2013 ne kemi filluar me 12.000 lanë civile, cilat kanë qenë të pakryera nga gjykata Qarkut atë quajtë Prishtinë dhe gjykata Qarkut në Mitrovicë. Andaj, ne ku kemi fillu si gjykat e Apelit, kemi fillu me 11 gjyqtarë që kemi gjyku në lami civile. E 12 milion, ky numër i lanëve për na përcjell që nga viti 2013. Për shkak se tërkohën na vinë deri 12 milion në vit, kështu që ne me këtë numër gjyqtarëve nuk e mujt, edhe është e pamundur me i kry për shkak se gjyqtarët të gjithë. Asë një gjyqtar nuk mbetet jashtë norme, gjithë janë mbi normë. Njëra nga gjykatat më të rëndësishme në vend ajo Apelit vazhdon të ketë probleme me sigurimin e gjyqtarëve. 8 prej tyre kanë dalë në pension gjatë vitit 2020 dhe kjo do ndikojë në uljen e performancës. Pa 8 gjyqtarë, normalisht që gjykata do zgjidh më pak lëndë. Qysh në shtator të vitit 2019 kam kërkuar nga Këshilli Gjyqësor që të merr iniciativën për procedurën e emërimit të gjyqtarëve, nga se në vitin 2020 më kanë dalë 8 gjyqtarë në pension. Fatkeqësisht, që nga ajo kohë deri më sot ende nuk u bë avancimi atyre gjyqtarëve. Sipas organogramit, si ne e kemi, në gjykatën e Apelit duhen të jenë 52 gjyqtarë. Tani kam mungi 8. Mirë po, unë kam marrë një premtim publik, edhe në Këshillin Gjyqësor kam thonë se nëse më rritet numri gjyqtarëve në 62, mbrana 2 vite unë do ta zvogloj numrin e lëndëve, normal me punën e gjyqtarëve, si jo unë personalisht, po me menaxhimin tim do ta zvoglojmë shumë numrin, kështu që qytetarët nuk mund të presin më shumë se një vjet e gjys deri në 2 për me u shqyrtuar një ankesë. Performanca e sistemit të drejtësisë dallon nga gjykata në gjykatë. Gjykata e Ferizajt njihet si gjykata e cila është vlerësuar me çmime për cilësinë e shërbimeve të ofruara për qytetarët. Kjo gjykatë ka marrë dhe çmimin për transparencë. Për sukseset dhe efikasitetin e treguar në kryerjen e drejtyrave, kryetari i gjykatës Bashkim Hyseni thotë se ka rëndësi puna ekipore si dhe bashkëpunimi me gjyqtarët dhe stafin tjetër. Organizimi ka qenë kryesisht në bashkëpunim me gjyqtarët dhe me tërë stafin, të cilët janë të motivuar jashtëzakonisht dhe që mund të themi se nuk kursehen asgjë për të përfunduar secili detyrat e punës në mënyrën e cila është më e mira dhe më e avancuara. Është me rëndësi që të ketë një dinamik të ndryshimit të praktikave, gjithashtu edhe risit ligjore të cilat janë bërë, është me rëndësi që të aplikohen për shkak se të njëjtat janë bërë që të shkurtohen proceset dhe që të rritet efektshmëria në përgjithësi. Sistemi i drejtësisë në Kosovë përballet me numër të madh të lëndëve të pazgjidhura. Të dhënat nga auditimi i gjykatave tregojnë se një lëndë civile në gjykatën e Prishtinës i duhet 4 vjet e gjysmë për të zgjidhur. Në anën tjetër, në të dhënat e gjykatave ka disa gjyqtarë e gjyqtare që zgjidhin më shumë lëndë se sa kolegët e tyre. Rafet Haxha njihet si gjyqtari me numrin më të madh të lëndëve të kryera në gjykatën e Apelit. Ai ka përfunduar 349 lëndë në departamentin civil në gjykatën e Apelit. Sipas Haxhait, një menaxher i mirë i kohës dhe mos humbja e kohës në pauzat e gjata është sekreti i punës së tij të suksesshme. Kjo mënyrë e kryerjes, unë kam një mënyrë të kryerjes lëndëve. Çështja vije, do thotë menaxhimi i kohës, disiplina në punë, do thotë mos humbja e kohës, qoftë në pauzë kafe gjatë ose diçka tjetër, por me një disiplinë punë kryhet. Ka rëndësi ekipi me cilin punoj. Është interesante se gjatë kohës kryerjes ose gjatë kohës që po thoni ju që keni kryer lëndë, unë vazhdimisht në zyrën time kam pasur praktikant dhe nuk kam pasur staf të përhershëm. Çështja, praktikantët janë entuziastë, kanë dëshirë të mësojnë. Dhe neve hapësirën që ua krijojmë atyre, do thotë ata kanë dëshirë të punojnë, vetëm çështja vije se si të menaxhohen ai vullnet, tu japësh punë, ti o zosh, ata janë gatshëm punojnë edhe kanë punë. Njëri nga problemet e para që lëndët zvarriten është fakti se lëndët kthehen në rishqyrtim për shkak të gabimeve në shkallën e parë dhe në shkallën e dytë.
Në shumë raste të njohura, Gjykata e Apelit e në disa raste edhe Gjykata Supreme ka konstatuar shkeljen e aktgjykimet e gjykatave të shkallës më të ulët. Sistemi i drejtësisë në vend ka të ndërtuar një proces të vlerësimit të punës së gjyqtarëve, mirë po gjyqtarët, lëndët e të cilëve kthehen në rigjëkim nuk është se përballen me pasoja. Bazë rregullore për vlerësimin e performancës së gjyqtarëve janë nimëri kriteresh, të cilat merren parasysh me rastin e vlerësimit të performancës së një gjyqtari. Pra nuk është vetëm i vetmi kriter vlerësimi i kualitetit të punës apo aktgjykimit të një gjyqtari. Dhe në momentin kur bëhet vlerësimi për gjithë kriteret, atëherë është një mbledhje matematikore ta quaj ashtu, për atë arsye dhe përcakton pastaj se një gjyqtar është mirë, shumë mirë apo shkëlqyeshëm. Kjo është arsyeja pse ka raste kur gjyqtarët dalin. Unë konsideroj që rregulloria e cila është në fuqi duhet të ndryshohet dhe neve që kemi filluar punën në ndryshimin e asaj rregullore, në ndryshimin e kritereve të cilat përcaktojnë apo bëjnë vlerësimin e performancës. Unë konsideroj që rregulloria duhet të ndryshohet dhe të përshtatet atë kriteret, në atë rregulloren të përshtaten kriteret adekuate në mënyrë që të pasqyrojnë performancën e saktë të një gjyqtari. Problemet me zbatimin e rregullores kanë bërë që shumica e gjyqtarëve të vlerësohen me performancë të lartë edhe në rastet kur gjykatat më të larta për disa herë me radhë i kanë prishur aktgjykimet apo dhe kanë gjetur probleme në to. Fakti se gjykatësit e Prishtinës në vlerësim performancës kanë rezultuar shumë mirë apo shkëlqyeshëm, për mua është një mburrje, një kënaqësi se Prishtina vërtet ka gjyqtar shkëlqyeshëm. Dhe këtë vlerësim e ka bërë Komisioni për Performancë, që është në kuadër të Këshillit Gjyqësor, dhe kanë qenë mjaft objektiv në vlerësimin e këtyre gjyqtarëve. Kurse fakti se ka aktgjykime që janë konstatuar shkelje nga Gjykata e Apelit apo Gjykata Supreme, është krejt normale, është diçka që është e parapo me ligj, sepse vendimet gjyqësore atakohen, palti realizojnë drejtat e veta dhe është normale nëse konstatohen shkelje esenciale apo shkelje relative në vendimet e gjyqtarëve të gjykatës, pa marrë parasysh cili departament. Po nuk është ndonjë përqindje shqetësuese e vendimeve gjyqësore ku konstatohen shkelje dhe themi se është numri i madh i aty në rasteve që kthehen në rivendosje ose ndryshohen për shkallës 2. Por pakënaqësit me punën në Komisionit për vlerësimin e performancës ka shprehur kryetari i Gjykatës së Apelit Hasan Shala. Ai ka thënë se komisioni është duke i vlerësuar gjyqtarët vetëm në mënyrë subjektive. Kam kërkuar edhe tash po them publikisht, kam kërkuar edhe në Këshillin Gjyqësor që të zhgarkohet Komisioni për performancën për shkak se kanë qenë shumë subjektiv në vlerësime. Vlerësimet kanë qenë shumë jashtëzakonisht të mëdha. Prandaj duhet detyrimisht ky komision që të largohet, të zgjedhen persona gjyqtarët me integritetin më të lartë, në mënyrë që të bëhet vlerësimi real i gjyqtarëve. Sistemi i vlerësimit kritikohet edhe nga kryetari i gjykatës Seferi Zajt Bashkim Hysini. Sipas tij, mungesa e rregullores për normativën e punës në gjykata ka bërë që gjyqtarët më tepër të vlerësohen në bazë të numrit të lëndëve të kryera, sesa në bazë të kualitetit të punës. Është mungesa e mekanizmave normativ, është mungesa e rregullores për normativën e punës së gjykatës. Në atë rregullore duhet me qenë kriteret e përcaktuara qartësisht të cilat realisht e masin kuantumin e punës së gjyqtarëve, të cilat aktualisht nuk e kemi. Dhe kjo në aspektin statistikor bën që gjyqtarët të cilët kanë numerikisht lëndë më së shumti mund të konsiderohen suksesshëm. Po kjo nuk do të thotë që na jep pasqyrën reale të angazhimit të gjyqtarit caktuar. Nga se nëse gjyqtarët kryejnë lëndë më të komplikuara, që kanë palë më shumë, janë konteste ose vepra penale më të rënda, ata normalisht se do të shpenzojnë kohë dhe mund më tepër dhe që rrjedhimisht do të kenë edhe statistika më të ulta. Përkundër problemeve të metave në sistemin e drejtësisë në vend, kryesuesi i KGK-s u bën thirrje qytetarëve që të mos e humbin besimin në sistemin gjyqësor. Ai ka premtimin se me ndryshimet që janë bërë në sistemin e drejtësisë, tashmë qytetarët nuk do duhet të presin për vite të tëra për të zgjidhur një çështje nga kontesti pronësor apo ai i punës. Është e vërtetë që viteve të fundit ka pas kësi raste, mirë po këto raste nuk janë raste të shumta. Viteve të fundit kemi pas numër të vogël gjyqtarëve,
Mirë po ne kemi arrit që të rekrutojmë numër bukur të mirë të gjyqtarëve, sidomos në gjykatën themelore në Prishtinë dhe në gjykatën e apelit. Nëse shohim ose nëse bëjmë krahasime të statistikave, po flas për vitin 2019, dhe më herët shihet që rezultatet janë shumë pozitive, pra ka ngritje shumë të madhe të numrit të rasteve që kanë përfunduar. Mirë po unë i them qytetarëve që të kenë besim në sistemin gjyqësor të Kosovës, të kenë besim sepse tani ka zhvillime pozitive në sistem dhe këto raste nuk do të zgjasin më aq sa kanë zgjatur deri më tani. Shikues të nderuar, secili prej jush mund të kontrolloni në faqen e KGK-s se sapo punojnë gjyqtarët. Performanca e tyre ndikon shumë në jetën tonë. Rritja e standardit dhe gjykimi i shpejt padyshim se do e vendosin sistemin e drejtësisë në një stad tjetër. Ju vazhdoni të na shkruani në kallzo.com. Ne kaq kishim për sonte. Dhe nga unë Krashni Gashi, deri te premten e ardhshme. Mos e shkeni ligjin.